Përshëndetje dashur shikues. Për të startuar emisionin Integrimi dhe për të shtjelluar atë, kisha marrë shembull sociologët. Sonte kam tëftuar një poet, njohës i mirë i gjuhës suedeze. Sociolog. Në veçanti, një prindi mrekullueshëm, i cili vërtet është integruar mirë në shtetin suedez. Shikues të dashur, me ne sonte është sociologu shqiptar Oseku. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë si gjenë juve, përshëndetje juve, bashkim stafit tuaj dhe gjithë shikuesve të Albë se ku do të jenë. Shqiptarë, për ata pak shqiptarë që janë në Suedi apo në diasporë dhe për ata pak që nuk të njohin, kush është shqiptarë dhe nga vjen shqiptarë? Shqiptarë është një qenje speciale që vjen nga Balkani. Edhe shqiptarë si qenje etnike dhe kush shqiptarë që është parë jush në televizion. Unë jam gjakullar, jam kam ikë nga Kosova në 89-ën. Jam arratis bashkë me babajnë tim dhe vlajnë motër. Në në jonë erë dhe më vonë. Ne ikëm nga Kosova të erë kur pezullua autonomia e Krajinës, si quhet atëherë socialiste autonome e Kosovës. Pra kur Serbia ndërhyrë në Kosovë dhe mori gjitha drejtat e pakta juridike që kishte Kosova në atë kohë, drejtën e mësimit në gjuhën shqipe, drejtën e flamurit, drejtën e ashtu. Sepse drejta qytetare në Jugosllavinë më parë nuk kishte askush, nuk kishte as serbët, as kroatët, as shqiptarët, sepse ishte një diktaturë komuniste. Por gjatë botën paradoksale të Evropës, linja e Jugosllavisë është quajtur megjithatë për të kështu drejtën e si të thuash vetë identifikimit etnik e kishte të lejuar në mënyrë, ndonëse drejta qytetare jo. Por në 89-ën, domethënë, u morën ato pezullon ato drejta dhe shumë shqiptarë ikën u arratisën. Babai im ishte nga ata burgosit e rrëshëm politik, unë vetë isha kërkuar kështu që ne ikëm dhe erdhëm Suedi. Sot unë jam prind i 3 fëmijëve që kanë lindur këtu. Jam punëtor social, kam punuar me vite, me dekada kam punuar si terapist i adiksionit, pra i varësisë nga alkoholit dhe droge. Sot jam shef drejtuesi punës në pjesën veri përëndimor që djetë i sëpërgjët. Jam në sektorin publik të punës sociale, pra. Jam njerët edhe njerë i penës, jam poet, do të them, kam 4 përmlirë të botuar dhe tjave, kam disa antologjit shqipe suedishtë. Shqiptarë, do të vim edhe të këto. Do më thënë, ju erdhët nga Kosova, thatë që ishte qështja politike në atë kohë e acarua. Pikërisht. Por në një emision në Kulturën në Alpse, do më thënë, përballë Qerim Kryeziut, ju shpjegua që keni shumë libra të shkruara, shumë poezi, prozë dhe përkthime të shumë shkrimtarëve të suedezë. A është poezia vetë shpirti i poetit? Do të thojë që poezia është shpirti njeriu, në cilin poeti kërkon kyçet. E keni vërejtë edhe vetë besoj, një pjesë madhe ditës nuk jemi, nuk reflektojmë për atë që i bëjmë. Është ajo skena klasike njeriu që pinë kohë një gjezit duke lexuar gazetën dhe nuk mendon që po përzin sheqerin kafe, për shkak të është një lëvizje është e pareflektuar. Dhe ashtu jemi ne shumicën e ditës. Poezia për mua është një mënyrë që të reflektoj për vetveten, të bëm vetveten më të vërtetë, dhe jo vetëm një set, një komplet lëvizje të automatizuara. Edhe mendoj që poezia të bën kontakt me njerëzillokun tënd. Unë fillim kam filluar shkruaj poezi më tepër si një lloj vetë terapie, do të thonë. Me përshkak të një rritje të vështirë që kam pasur dhe një jetë të vështirë. Por me kohën kam filluar të kuptoj që me poezi mund të shprehë jo vetëm zërin tim, por edhe zërin e njerëzve të tjerë, dhe zërin e mjedisit të ambientit ku jetoj, zërin e të kaluarve, zërin e njerëzve të gjallë të vdekur. Dhe tashti ka vjetë të tëre që unë nuk shkruaj nga pak çdo ditë, nuk presë në atë njërë situa shfrymëzimin, por shkruaj nga pak çdo ditë, sepse kërkoj që frymëzimin të gjej me penë në dorë. Dhe nëse kjo është si të thuash shpirti i njeriu, shpirti im, atëherë do të thoja që
po poezia është e cila, cila më bjen në kontakt me vetë vetën. Ishtë një pyetje shumë mirë. Shqiptar, ju sot jeni mirë integruar. Si që thate dhe më herë, do më të në shpjegua që jeni edhe sociolog. Unë hyrje në këti emisioni, integrimi, jam bazuar të sociologët. Dhe në këtë rast, kisha desht pak me shqelua dhe mjuve, si sociolog. Për shikuesit, qëfar është integrimi? Si mund të integruat njeri ju? Si pas jush, duke i integruar, a mund dhe të asimilohat? Së parë një kështë një përmirësim të vogël, minorë, unë jam punëtor social, socionom, dhe është i dalëm i vogër me gjitha të duhet, për në me që janë shumë krenuar për punën time. Kështu. Por të drejtuar punën pyetjen tuaj për integrimin, tashti, unë mendoj që ka definicion në ndryshme të integrimit. Definicion që punojnë ne në Suedi, së pa ku kemi punuar gjerëta shtikëse, në tarë në mundrohëm gjerët edhe këtu. Dhe ai definicion me cilën unë jam i akomoduar është definicioni që nuk shtron, si thuash, kërkesa në blutën të budën, nuk shtron kërkesa në gjak e në tokë, që ti jesh, si thuash, integruar vetëm nëse bjondes dhe sykaltër. Por është integrimi është i njerëzve që janë shtetas një vend që ndojnë setin e vlerave të përgjithshme që vizitojnë këtë vend, të cilat punojnë këtë vend, kontribuojnë këtë vend, ndihen pjesëtarë qytetar të drejtë barbarë të këtij vendi dhe ndihen dhe të ftuar të ndihmojnë këtë vend kur ky vend është kur ka nevojë për ndihmën e njerëzve të vet. E gjithë një duke ruajtur për shembull gjuhën dhe duke ruajtur atë që është uni vet. Edhe unë mendoj që ka një dallim mes integrimit edhe asimilimit bashkim. Integrim është ky që përmendon. Dhe unë mendoj që një shoqëri që kërkon integrimin është një shoqëri tolerante, është një shoqëri hapur, e cila pranon që suedezi mund të quhet edhe Bjarn, por mund të quhet edhe Muhammed, edhe shqiptar, edhe Svetlana, ku diun. Nëse njerëzit mbajnë setën, si thua, të vlerave të gjërave të shumura këtij vendi, ose kontribuojnë paguajnë taksat në vend, atëherë mund të themi që janë qenë integruar në këtë model. Asimilim, do të thoja, është shkosh një hap më tjetër, më tepër. Asimilimi për mua është kur kërkon, si thua, që gjithë njerëzit të jenë një kallëti. Zakonisht kallëpit etnik, të kenë një pamjet të njëjtë, kenë një imazh të njëjtë, kenë për shembull stereotipi i suedezëve sikur bjond dhe me sy blu, që ne që dimë, që banojmë këtu dimë se nuk është bizotrus, nuk është i vetmi, apo jo. Do të thoya që ky asimilim i bën njerëzit në faj që janë vetvetja, dhe i bën të ndihen në faj, i bën të ndihen me turp që janë ndryshe nga ky kallëp. Dhe njerëzit të cilët shoqëria e bën me faj dhe me turp, nuk janë njerëz të cilët do t'i kontribuojnë vetvetes. Humanisti organizuar, fakt, jam ato në shoqatën suedeze të humanistëve. Me 9 prill 2017 në shtetitorin e Stokholmit ndodhi një masakër dhe të tjerë asnjëse të jesh aty. Çfarë ndodhi në të vërtetë dhe cili ishte reagimi juaj? Ajo që ndodhi ishte një sulm terrorist në fakt. Ishte një islamist i cili kishte ardhur, kishte mbanuar, kishte jetuar këtu. Por i cili ishte përkrahës i grupit terrorist ISIS. Dhe ai të rëmbel një kamion dhe shkoj me kamion për shëtitor në qytetit të Komet, duke vrar fëmi, duke vrar gra, duke vrar flesh, njëra që nuk ikin do të prejti. Dhe ideja ti ishte edhe që të shpërthen të kamionin, atë kamionqinin që ishte marrë në vetë. Po ai mekanizm si duke shpërthyjës nuk i punojnë. Ai më vonë u zun atë kështu kap u gjinu dhe u gjikua këtu, dhe është i dënuar me burgim për jetë. Ajo që ndodhi mua është se unë isha aty në atë vend kur ndodhi ky rast. Dhe unë ndërhyra në mënyrë që të pengoj njerëzit që të mos shkojnë në drejtim të aty vendi ku ishte kamioni. U muar vesh goxha shpesh ishin njerëz që ikën nga i drejtim drejt meje. Edhe u kuptua goxha shpesh ishte një shumë sulm terrorist.
edhe unë isha një nga ata që bëjnë fillim. Pastaj kur pash njerëz që po shkonin në drejtim, me që nuk ishin dëgjuar shpërthime, ekludime ose të shtona, më shkoi mendja që ai terrorist i cili kishte bërë atë sul për cilin njerëzit po ikin, për cilin po ikin edhe unë, sigurisht po priste më lart me armë në dorë, me një bombë në dorë s'është. Edhe u vura në rrugë, domethënë do bëra ai që i pengonte njerëzit mos shkojnë drejtimin e aty vendi ku ishte kamioni ashtu. Më vonë, kur muar veshqen, kamion kishte pas lëndë eksplozive, të cilat mund të kishin shpërthyer dhe mund të kishin, si thua, shkaktuar goxha dëm edhe njerëz edhe pasuri edhe vrrë. Ai akti im që u vendosa në rrugë aty dhe nuk lejova njerëz të shkojnë drejtim, ai aktu çmua aktu nga media këtu. Apo u quhet, si thua, u quhet me fjalë të mëdha. Por unë për vetë nuk duket ta them më vonë, nuk duket që ishte ndonjë heroizëm. S'paku në atë qast, nuk mendoj që do bërë hero, ose do më qunin medjet të hero. Po mendoj që i përbëjë një dëtyrë qytetarë, po ndalojë njerëzit bërë qytetarë të mitë më shkojnë dhe rejtë e gojës e vdekjes. Më vonë, mora vesh që dhe vajzë dhe imi pas kështjenë mesin e tyre njerëzit që kanë qenë të ndjekur. E kështë ikur në tretet kjetër drejtim, jo në drejtimin ku kam ikur, po një drejtimin e kaj kundër. Dhe ajo ishte, si të thua, ishte qenë rrezik. Dhe kjo në fakt më ndoj që të regon atë më të mirën, të regon mësë mirën atë që duhem se, me atë me integrim, sepse në fakt kjo që ndodhë këtu, e liga që ndodhë, këtë në vëdet gjithë dhe njësoj. Aty në mesin e dëvrarëve kështë kristian, kështë musliman, kështë, ku ju në budist, kështë nga gjitha lojët, kështë shumë të që dëntuan, kështë njërë që unë shumë afërmit e vetë, shokë dhe vetë, misë të vetë, sepse terrorizmi në një farë mirë nuk një. Kufin në atë mënyrë, a i godet gjithë njësë. Këtu lidhët ajo fjalla popullore që thonë duke ndihmuar tjerët, ke ndihmuar vetën. Mua më erdhë mirë, këtë drejtë bashkim, mua më erdhë mirë që media të theksuon që kjoj që i bërë këtë pun ishte është një emrim dhe nuk Moskova do të shqiptarë dhe rëgën vetë të qaja, po më erdhë mirë që të theksuon që isha shqiptarë në Kosovë. Ju kujtohet edhe ju, unë isha edhe në media të profesorëve të Suedisë atëherë, mund t'u kujtoja këtë punë. Mendoj që ishte gjë e mirë, sepse duhet kujtoj që në atë kohë kur ndërprem, kur ndalun që të mos vraponin njerëz drejt vendit ku vend ngjarjes, bashkë me mua nuk isha vetëm aty rreth me erdhën më ndihmuan edhe një çun suedeze, një danez, por ishte edhe një gocë nga Irani. Ishte edhe një djalë i cili, nëse zgabuam, ishte nga Libani, nga Iraku. Ishim një grup, si të thua, shumë etnik, që në atë rast gjithë ishim qytetarëse dhe edhe gjithë po ndihmonin bashkë qytetarët tanë që të mos dëmtohen. Edhe mua më përqesit dhe mos kjo ide... Për edhe për shqiptarë të tjerë, jo vetëm ta ketë emrin shqiptarë, po tjenë tamam shqiptarë. Shqiptar, du me ju rikthy pak e kohës më hershme se sa 2017-ës. Ke qenë një ndër aktivist të pandalshëm gjatë protestave, gjatë luftës Kosovës dhe para luftës Kosovës. Po ke qenë edhe aktivist i drejt për drejt i ose përfaqësues i Ministrisë përkohshme të asaj kohë. Cili ka qenë eksakt statusi yt dhe veprimtaria jote në atë kohë? Po, kam qenë zëdhënës i zyrës të Kosovës në Skandinavi, kështu që i zyra e Kosovës në Skandinavi. Ishte një organizim jo formal, e cili u dhiqej nga Shaqir, profesor i anglishtes, me doktoraturë të anglishtes dhe Universitetin Prishtinë, ishte dënuar i ndërgjegjes në Kosovë. Një nga kokat më çmuar atë rezistencës në Kosovë, cili kishte ardhur në Suedi, ishte ndjekur, si thuash, në atë vlugun e ndjekjeve që bën intelektualëve shqiptar pas pezullimit të autonomisë së Kosovës. Dhe ai ishte një, kam fjalët më të mira për udhëheqjen e tij të zyrës. A ishte shumë i shkatërshëm, i afërt njohja dhe kulturës perëndimore dhe gjuhës angleze ndihmonte natyrisht. Por ishte edhe njëri me vlerë qytetare, si thua, me njerëzit e vetë që takoi, me diplomatët që takoi, u regjistronte gjithmonë emrat e bashkëshorteve, emrat e fëmijëve, ditëlindjet, i shirmonte në një kartotekë të vogël që kishte atje në tavolinë zyrën e punës. Dhe me çdo ditëlindje, çdo përvjetor, ai u dërgonte një lule
ose u dërgon të një kartolinë urimi. Edhe në këtë mënyrë, disi në këtë lloj sjelljes, ai u bë se është pjesë e korpusit diplomatik, ndonsa ai vetëm kishte dorëzuar kredenciale në Suedi. Ai kishte diplomat kuptimin e mirëfill sepse Kosova nuk ishte njohur se nuk kupin mendë. Por si thua, kultura dhe mirësjellja e bën që të konsideroj pjesë natyrshme e korpusit diplomatik. E thonin ato vërtetisht për takimin ndysh. Unë isha zëdhënës i zyrës Kosovës, në njëtja suedishtë më njërë, dhe ishte përfaqësues i, si thua, i Republikës, ato që ne quajmë Republika e Kosovës, pra Lëvizjes së Rezistencës, më thua, këtu në mediat suedeze dhe, ku di unë, në vendet skandinave, por më tepër në Suedi, të ishte. Sa kanë e vështirë me punu në atë ko në zyrën e Kosovës? A keni pas kërcënime? Sepse dhjetë që edhe ambasadë e Jugoslavisë ka qenë në atë ko në Stokholm. Shkaj që isha marrë vesh që je informuar, në që ishtë rëngë të pyjtë. O nuk e di ku ke marrë këtë informata, për je i informuar sakë. Po, është të vërtet, kemi qenë të përkërcënuar, kemi qenë përkërcënuar mirë gëgjë intensive. Si dhe mos pas shpërtimit të bombardimeve të NATO-s, atërë ato kërcënime bënë akute, në kërcënonin me asilën fotografit fëmijëve që kishin mërë, që kishin marë fotografit e kalamajve tonë, në asilën në zyrë, me post anonime me gjera tila. Ishte kërcënime gogjatash për kishin. Por, kishin dhe mbështetjen e autoritetëve tonë. Kishin mbështetjen e policisë sigurisë këtu SEPO, e cila vjen të rregullisht na kontrollonte dhe na pyeste nëse kemi nevojë për ndihmë. Kishin edhe ndihmën e komunitetit shqiptar në Stockholm, kishin ndihmën e njerëzve të cilët këtu në Stockholm, si thua, u vetë organizuan, morën kontaktet e vetë me palën kundërshtare, me që kishte këtu shumë shqiptarë që ishin banuar gjatë, edhe i njihnin ata njerëz me ndikim, si thua, në nëntokën serbe këtu. Edhe u dërguan shumë mesazhe, mund të themi, që nuk mund të keq kuptoheshin. Pastaj edhe organizuam një mënyrë si komunitet dhe na mbronin fizikisht në zyrë. Mënyrë që mund të bënin punën tonë, të informonin mediat suedeze për ato që po ndodhin në Kosovë. Edhe unë për atë ndihmë komunitetit shqiptar në Stockholm jam gjithmonë mirënjohës dhe nuk do ta harroj kur, sepse ishte ditë në orën e zorit. Do nuk duhet të përmend emra këtu tash për të gjithë ata që kanë ndihmuar, i dinë vetë cilët janë dhe unë i falenderoj shumë. Por do të them që ndoshta më vështirë se për të gjithë ishte për profesor Shaqir Shaqirin. Ai për mua mbetet shëmbëlltyrë e njeriu vetmohus dhe një drejtues i mirë. Unë sot jam në pozitën e drejtuesit, drejtorit në sektorin social, dhe kur dua të sillem mirë, përpiqem të ngjajnë ato sjelljet e një drejtuesi të mirë siç ishte Shaqir Shaqir. Do të keni parasysh që ai kishte grua, kishte fëmijë në Göteborg, në Göteborg, pra anën tjetër të Suedisë. Dhe ishte një zyrë, tash që komuniteti i Mezi e paguonte, ishte një zyrë e vogël, një divan prej drasash, në cilin ai flente, ndonse ishte mbas edhe pak edhe në moshë. Edhe flente në divan, bënte gjumin aty ngrej ditën, aty punonte. Dhe ne kemi një falënderim të madh borx zotit Shaqir Shaqir për kontributin e pamohshëm atë fatoshëm. Por jo vetëm ati, kemi bërgjë dhe bashkëshortës ti, kemi bërgjë një falenderim dhe fëmijëve ti. Sepse në fakt fëmijët e ti ka njëtuar ose patjatin e vitë të tëra. Sepse a ishte engazhuar për ndihmuar Kosovën. Duhet të them që njërë kur ka punuar me këta njerëzit e shkollës vjetër që ka punuar për Kosovën, e kupton një farmishën kuptimin e vërtet të fjallës të sakrificë. Dhe shumë nga këtu që i bëjmë sot, që thua shkuri matë, matë kutë, janë në dhisa të them. Kemi shumë për të mësuar nga ata brezat paranesh që punu për Kosovën. Shqiptarët, koha protestave, që çfarë do më tënë, që kanë betë në kujtese realisht prej protestave, diçka që ja kishë letë me thënë për shikusin? Po, më vjenë, duhet përmendet përsëri një falënderim i madhë komunitetin shqiptarë këtë në Suedi, do përmendet për krahë i atyre fantastike i ishte për qështjen e Kosovës. Dhe për qështjen e shqiptarën përgjithësisë, se duke luftuar për Kosovën e kolëftuar në gjithë në brodhë dhe Tiranë. Do të thëmë që ishte një komunitet jashtëzakonisht, komunitetit shqiptarë jashtëzakonisht i përkushtuar. Ne dëgjojmë shpesh ka njerëz që të pandërgjeshëm në dhe Kosovën e Shqipëri që flasin në mënyrë nga njerë përçmuese për
për mërgjimtarë. Edhe e vërtet është, brezi i parë mërgjimtarëve që erdhën këtu normalisht ata zën punë, atë punë që mund të ishte, ne kemi shumë mërgjimtarë që kishin pas edhe diploma në 19, por këtu morën punë të thjeshtë, morën punë krau për të orientuar. Edhe tash ti është lehtë njerëz të cilët janë rritur në atë liriqë mërgjimtarë ndikuan aq shumë që vinte, tash i tallën me ta edhe mund vjen gjithmonë keq. Sepse kuptoj se këta njerëz kishte edhe pa shkollë rreth tyre, kishte edhe njerëz punë buq, por në fund të muajit çdo muaj ndonin një pjesë kashatës gojës, një pjesë të lekëve të familjes vetë, merrin për fëmijët vetë dhe paguhen për ndihmuar arsimtarët e bashkollës, për paguhuar mjekët në Kosovë që ishin flokë nga punët, për ndihmuar nxënësit, për ndihmuar komitetin shqiptar atje në Kosovë. Unë nuk di rast tjetër në botë bashkim përpos ndoshta me përjashtim të komunitetit hebraik që kanë ndihmuar Izraelin. Edhe ata dihet gjithë që kanë ndihmuar me qindra vite, por me një atë përjashtim unik. Sepse ata kanë një farmyre dhe obligim fetar në mëndën dhe kanë nërshyre religiose, për një kretë arsye tjera. Unë nuk një rast tjetër, kështu si kur shqiptarët të kanë ndihmuar vendin e vetë, të ketë qenë solidar me njëri tjetërin, sikur ka qenë këj komunitet. Them drejtën, unë kam nga ta që një krenuar shqem shqiptarë, sepse një unë nuk mendoj që duhet krenohet për diçka që nuk e ka vendosur vetë. Unë s'kam vendosur që të linë shqiptarë, më të kisha linë edhe diçka tjetër. Por kur kujtohem për atë periudhë, por kur kujtohem për solidaritetin e për rezistencën e fantastike të shqiptarëve, të komunitetit shqiptar, atëherë them drejtën, bëhet zemra mal. Sepse kuptoj që ka një forcë dhe të pathyeshme kjo popull kur vendos të angazhohet por kërkon si thuash mase e kam letë angazhohet kur është gjendje krizës rond ose kur ndihet për përfitim të shëti. Atëherë me shqiptar nuk kaloj. Sa vështirë është me mbajt një emër kaq të madh shqiptar. Ishte më vështirë përpara bashkim. Më kujtohet që kishte raste kur vrahte policia sepse kishte emrin e gabuar sipas tyre. Apo thon, më atë dikur më përpara ishte më vështirë. Sot nuk është aq e vështirë. Sepse sot është bërë më lehtë jesh shqiptar. Kjo është një arritje qytetëruese. Do të jemi gjithë lumtur për këtë. Sidomos tash ti. E cek e pak më herët që ishte shqiptar Oseku, ai që mbrojti njerëzit në Stockholm. Dhe normal që është krenari jo vetëm për ty si person, po për gjithë njerëz shqiptarët. Sepse në fundit është edhe emri mbrapa kombit. Po normal që unë mendoj që ti duhesh me mbrojt më tepër se sa unë emrin tim. Edhe ti e ke emrin e vështirë bashkim. Unë është më lehtë jesh shqiptar se cilësh bashkimin. Unë mendoj që emri yt është më i vështirë. Ne shqiptarë kemi qenë vazhdimisht. E kemi ka përshkrimi që flasin për shqiptarët të mërkullueshme që kemi përshkrimet që përmendën shqiptarët qysh në vitet 1100. Unë mendoj që emri yt është më i vështirë se emri im. Ne shqiptarë kemi dhe shqiptarë jemi dhe nuk kemi nevojë të bëjmë më shumë për qenë shqiptarë. Mjafton të flasim shqipen dhe të mendojmë shqiptarisht dhe ne do të jemi shqiptarë. Por ne jemi shumë përçarë në bashkim. Neve na duhet bashkimi dhe ai bashkimi nuk vjen njësoj natyrshëm, se kjo vjen identiteti shqiptar. Por un krahasoj për shembull me palën kundërshtare, un nuk duhet të shikoj serbët si armiq shekullor ose si armiq i tij, por ne ju dini që kemi një konflikt vjetër me ta. Në rreth Kosovës në radhë parë, pastaj edhe rreth si thua hapësirës si të në Ballkan, dhe më ka rënë rasti të flas shpeshherë me serbë që janë nga Kosova, ose nga Bosnia, ose nga brezi tretë këtu, brezi parë këtu, mund të jenë nga Serbia, mund të jenë nga këmë të kur dhe serbë nga Kosova. Dhe një gjithë që më përshqipi është ata jenë goxha unikë kështu në pikpamitin. Unë nuk e vrej dalimin, për pas në basë në dialekt, por kam shqirë të vrej dalimin për ndryshe se prej nga është një serbë. Ata jenë situash në zirë një uzinë gjithë. Ndërsa për shqiptarët i di vetë si është puna, po folëm me një shqiptar Gjakovës, ose me një të Shkupit, ose me një Gjirokastrës. Njëri nuk e merr vesh, nuk merr vesh që është i njëjti kom. Sepse kanë ide komplet ndryshme, kanë botë kuptim
shpeshherë ndryshëm etj. Prandaj mendoj që emri yt kërkon shumë më tepër punë se emri im, për të thënë drejtën. Jemi sinqer. Faleminderit gjithsesi. Ne seriozisht jemi me fat komuniteti jonë që të kemi ty në Suedi. Faleminderit. Shqiptar, sa është e vështirë me jetu me tri femra me shtëpi? Është privilegj, më burrë, nuk është e vështirë. Vajza ime madhe është Orezana. Ajo tash i po mbaron edhe pak gjimnazin, kjo është semestri i saj fundit. Është shumë vajza ambicioze. Është fëmi i zgjur, nuk është fëmi më tash, se është 18 vjeç, është rritur re. Një vajzë re shumë e zgjuar. Unë konsideroj që kam shumë ndihmë të madhe Orezana për motrat e saj të vogla, Arin dhe Perrin. Prandaj nuk e kuptoj se si mund të qenë vështirë, që pastaj në ato dy të vogla janë fëmijë të mirë. Si thua, nuk janë. Unë kam miq, kështu do të them. Unë kam miq të cilët kanë fëmijë që kanë aftësi të kufizuara. Kam fjallën për sindromin Down. Dhe shoh se sa shumë bën ajo nën për atë fëmijë, sa shumë bën ai prind për atë fëmijë, ai baba për atë fëmijë. Dhe shoh se sa mirë ndihen duke qenë prind me atë fëmijë, që është fëmijë mrekullueshëm. Por kur shikojnë se sa punojnë ata atëherë, kuptoj që ata janë heroj të vërtetë. Ne e tjerë të është vështirë të themi si prindë që kemi ndo një detyrë të vështirë, sepse ne duhet bëjmë asë që rekun asë e punë që ata duhet bëjmë, por shumë më pak shpërblim në base se dikush tjetë. Prandaj... Mire të kërë the për fëmijët me Down syndrome, unë mendoj që janë vetë mrekullia a Zotit. Pikrisht, janë mrekullia, janë edhe prindër që kujtesen për ta, janë në disit të ndryshën. Janë kri pak sa i toke. Shqiptar, realisht imi ardhë në përfundim të emisionit. Gëzohëm. Cili është mendimi juaj për radiotelevizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi, dhe cili është mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Unë kam një respekt thellë për ju bashkim, për gjithë bashkëtorët tuaj, sepse nga e di nga përvoja ime se çfarë impenjimi kërkon kur i futesh një projekt i afat gjatë. E kam një respekt të jashtëzakonshëm për ju personalisht, ndi një falendrim të madhë për bashortën tuaj, për fëmijë tuaj, që e di se dhe ata tashti duhet të ndinë shpeshherë mungesën e tjatit, sepse jatë i vëdhe një përkushtimi, edhe unë e kuptoj që ky përkushtim nuk është ty të bën qirak, si themi ne materialisht, nuk është se ti pasurosh e bësh. Askush nuk ka startuar një televizion për komunitetin për të bërë Bill Gates, as ti nuk do të bësh Bill Gates, këtë i bën për të mirë në këti komuniteti. Dhe unë jam shumë mirë njës ty, më të falendrit thellë, por edhe antarëve të familjes tënde, sepse e di që ata të ashtë e paguar një çmim për t'i bën një. Por jo vetëm juve, po, dhe gjithë stafit tuaj që jeni aty që punon, ju gjithë të meritoni një ovacion, një duar tregimin kom, sepse bën një punë të mrekullueshme për këtë komunitet. Ne kemi nevojë për një televizion si televizioni ABC që na ndjek situash rrjedhat tona si komunitet, që na ndihmon të artikulohemi, të vetë identifikohemi si shqiptar. Mua më gëzon sidomos fakti që ju si program, si televizion, u keni ikur, si thuash, fraksionalizmave tona, të përçarjeve tona të brendshme, fetare që kemi, regionale, ku dhe unë. Jam shumë i lumtur kur shoh një televizion në vi kombëtare se thua që nuk bën dallim midis shqiptarit të këtij kufirë ose të atij kufirë, se ne kufi kemi me teprit, ne bashkim kemi me papic. Jam i lumtur që një bashkim i tillë bashkëmoti është, si thua, është zemra e këtij televizioni ARMSE, dhe un kam shumë besim që ky projekt do të përfundojë me sukses. Faleminderit. Mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Mesazhi për teleshikuesit është që të integrohen sa më shumë në Suedi, mos kenë ashtu frikë, por të kenë parasysh që integrim në Suedi nuk është një sesi për asimilim, dhe njërë mund tjetë shqiptar shumë i mirë dhe se dhe shumë i mirë i herë. Nuk është të thënë që të zjedhës i për nëzë tjetëm,
se shpirti njeriut është i madh dhe zemra është e madhe dhe ka vend për shumë dashuri. Prandaj ky do të ishte mesazhi për gjithë. Po ashtu, një mesazh që mos ta harroj ta them, është ti lavdroj gjithë ata prindër, edhe nuk janë pak, gjithë ata prindër shqiptar që i çojnë fëmijët vetë në shkollat e larta, i çojnë vajzat edhe mos në shkollat e larta. Unë jam jashtëzakonisht impresionuar, por kam kryer studimet unë, kishte nuk kishte asnjë student tjetër shqiptar në fakultet në Universitet të Stockholmit. Dhe këtu e di si fakt, sepse atëherë ishin regjistrat e këtu të organizatës të studentëve që të mund të mirë jashtë. Ndërsa sot ka më mirë, një falënderim edhe një respekt i veçantë shkon për gjithë ata prindër, të cilët i çon vajzat vetë, gjithë fëmijët e vetë, sidomos vajzat në shkollë. Sepse nëse ne si popull duhet të luftojmë sfidat që kemi përpara nesh, nuk mund të luftojmë me njërin dorë në xhep. Edhe ta kesh grun vajzën të pashkulluar si ta kesh dorën e djathtë në xhep. Se është ajo dorë që mban në mod gjithve neve. Prandaj një lavdat e veçantë për ata prindet të cilët i shkollojnë fëmijët dhe sidomos ata që shkollojnë vajzat. Faleminderit shqiptar, faleminderit që ishe bashkë me ne në datë kohën e juaj. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje. Mirëmbrëmje dhe jam me një gëzim. Këtu ndahemi bashkë, ishim me sociologun shqiptar Oseku. Mirë pafshim në emisione tjera. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje.